Kanë edhe të shteteve të bashkuarat Amerikës këtu? Nuk është, në fund fundi nuk është shumë rëndësishme a vinë me 23, po vinë me 24, apo 25. Janë 2-3 ditë, bëhet fjalë për 2-3 ditë, ndonë se po afrot një shtatori, kur duhet të njës implementimi, nëse nuk duhet të ketë ndonë një shtyrje tjetër. Ajo që mu më shqetson në kuptim të komunikimit, në, në këtë rast, është që kryministri i Kosovës nuk ka një komunikim normal me opozitën dhe duhet të vijë dikush nga jashtë që të diskutoj me opozitën për të pa për të planifiku, për të marrë informata lidur me atën se cilë është qëndrimi i opozitës për situatën që mund të kryot me një shtatorë. Po thone që atë që s'po e bëjnë, ose s'po mund të bëjnë Krye Ministri, po e, po bëj po e bëjnë Eskobar dhe Lajqak? Jo, s'po mund të bëjnë, po e, si shduket, e, zoti, zoti Kurti është pak sa në ndë nuk e ka kaluar delirin e votave, e shumë votave që i ka në kuvendin e Kosovës, dhe deklarimet e zakonshme edhe të zotit kurti, po edhe të deputetve të shumicës janë që ne i kemi 51%. I kemi 51%, për janë edhe 29% qytetarë të tjerë të Kosovës që nuk, janë, nuk ju kanë votuar juve, por që kanë të drejtë të dinë se që farë pëndodhë me vendin e tyre. Janë, janë qytetarë të Kosovës. Edhe, edhe një qytetarë që nuk ka votuar fare, ka të drejta në këtë vend, ka të drejtë të di se qëfar pëndodhë. Në zjedhje nuk kanë dalas 20% dhe aj 16% që që s'ka da në zhjede në nuk e dim, për këtë do të kishtë të votuar. Ata kanë të drejt të din se qëfar pëndodhën këtë vend. Këta që nuk e kanë votuar, zotin Kurti, kanë të drejt të din qëfar pëndodhën këtë vend dhe t'jen pjesë, ma dje, e vendimarjes në një mënyrë ose në një mënyrë tjetër. Po bëtë fjalë për finalizimin e një procesi shumë të